Banorët e lagjes Zallu një atë në Klos ankohen për mungesën e investimeve në infrastrukturën rrugore. Si pas këtyre banorëve, që kur e kanë ndërtuar vetë rrugën e lagjes së tyre, askush nga pushteti vendor nuk është kujtuar për ta që t'ju ashtroj. Banorët e kësaj lagje shprehen se shumë me mjete kanë të pamundur të qarkullojnë në këtë rrugë, për shkak se ajo nuk është shtruar as me zhavor. Edhe në raste fatkesish, të gjithë ata që vinë në këtë lagje, duhet që t'i lënë mjetet të paktën 1 kilometër e gjysmë më larg. Banorët janë në pritje të një investimi të tillë nga Bashkia e Klosit, të paktën prej 10 vitesh. Me mu shgro pa të paktën, e kupto. Di raste patëm këtu fatkesi, kanë lënë makina në bel njerëzit, e kupto. Tu pagu nga 15.000 lek me taksi, me arë këtu në lagje njerëzit për mort. Dëvim, dëvim, kjo, qisa bon, e kupto, ka 9 vjetë, 10 vjetë. 10 vjetë jo bon, e kemi hapë 10 trashen me kraj, kemi dhonë leket. 5 milion lek vetë si lagje. Këtu për zotin pa gjede, këtu me vdeka për të murë mi njështu me qumin sus karvati, se në kime së shkej. Makinat bine në rajnë bërt, se së të ato makinë. Në gjede pa gjede. Për zotin ma kishë në kasës imi, në në trysha, la vajnë dërë, e në një mëjnë. Unë kom finë, finë, një vitë mejtë për gjithë, vine në rajnë bërt, se të makinë këto. Kjo gjede kotë. Tanin problem lagje orë kemi gjatën. Gjatëja është premtu ka vite. Në faktikisht rrugën e kemi hapë vetë privatisht, aksin, vetë, trasene kemi hapë vetë, në 2009. Mas 2 vjetë shkartë bashkia, ka punë sa zhavorë, sa mila sytë, si thonë, edhe rrugën është pa vlefshme, pa kalushme. Me thmi, me pleqë, 9 ditën, gjithë kohë në imi pa rrugë. Fëmija me shku në shkollë, fëmija s'ka këtë disa prej, një mbrest, i merë ujtë kalamajt. Edhe në problem, këto kemi. Që ka arë, tjo është hapë si trashaj, për herë parë, kjo lagje të pagun lek, aj, që ka është me invalidë më shpej, apo tjetëri, tjetëri, është shumë turpë, lek t'i ka pagu lagja si trashaj. Erë puna më ushtru, kemi dalë, kemi punu me gjithë mas makinët që kanë morë tendrin firma. Unë se cila firma është nuk më shërbe që tjetë bashkë edhe vlajim nuk më hem punë, nuk më hem punë rrugë. Kemi punu mas makinë dhe ditë për ditë të shtru rrugën. E shtruun një kështu si e shefti. E i shef ato malore të sësion, unë me gjithme nuk ka shmangët, se që ke s'ke ku shmangët, s'ke ku shmangësh. Por amo, nuk janë maru betoni e hekuri, as i shtetit, as i bashkijis, as kujtë. Që mos të hedhin aqo beton. Nuk thash që ta bën gjitha paka, po qakull mali ka pas sa dushtu, hapën në vend për qakull mali ka pas vëzë. Drejtues të bashkisë të Klosit thanë se problemi këtyre banorve është i drejtë dhe se me njëherë sa po të mbarojnë punimet në rrugët e fshatit Guribardh, mjetët do të ndërhyjnë në rrugën e lagjes Zallunjate.